Ne përballë Serbisë gjithmonë kemi qenë të bashkuar, çdo që kemi qenë të unifikuar dhe të bashkoordinuar si institucione, si politik, si lider politik, shoqëri civile, media, kemi dalur mirë. Ne nuk jemi në garë përballë Serbisë, jemi për të plotësuar njëri tjetrin, për të koordinuar me njëri tjetrin, për të pasur një platformë të qartë që lëviz procesin përpara. Kosova e ka të qartë se çfarë kërkon në dialog, e kërkon njohjen reciproke dhe për shpejtimin e rrugës për antarësim në kombet e bashkuara. Mbi të gjitha, Kosova në këtë proces është bashkë me shtetet e bashkuara të Amerikës dhe gjithë aleatet e tjerë. Pa nuk kemi çka të hezitojmë, është në rrugtim i sigurt që ne kemi edhe shpresë edhe besojmë që do të përmbyllet si pas vullnetit të qytetarëve të vendit. Duhet të lëvizim sa më shpejt e këtë drejtim në mënyrë që t'jemi sa më shpejt pjesë edhe NATO-s edhe e bashkimit evropian dhe pjesë gjitha organizatave tjera ndërkumtare në mënyrë që ta konsolidojmë shtetin edhe në rrafshin e mbrendshëm edhe në atë ndërkumtar. Prandaj, Kosova është gati, do të punojmë që t'jemi sa më unik dhe të bashkuar që ta plotësojmë njëri tjetrin. Se a do të mund të arrijet marrëveshja brenda këtij viti, unë jam optimist se gjërat do të lëvizin në drejtimin e dur, kam besim të plot në energjinë dhe dinamikën e shteteve të bashkuara të Amerikës.